Джордж! Браво! Тлюнт, Джордж! Ичи куфет? Эфендем, до ник фоле? Пути, Джордж! Чфар бан курс люфтон? Ветем луан пиано да джон радиоманин? Кышту? А порис труку на газонирин тэн сиарию, че хумби парат ке фирмат? Уа, до ник! Шукюр që këto mali janë bushur plot me turq. Qpret, pra Gjergj, nxire palën tënde. Uaj, iku truri donikës. Dhe biru turqve. Më reft të pika më reft. Mire keti motre, gjak unë deri në gjuda të bëja. Po kam arruar palën, bi piano. Gjergj, pa dale, dale, ku ishe turqit ti? Ua, jami, gjithandej. Gjergj, unë shok berati, qikosa i bukur është. Fusha të gjëra të lëna djerë, brezare me ullin që do të bëhen pas luftës partizane. Uaaa, së shtë mirë, motra. Ua, i ku do një katë? Ja, ke fut kopje.